Të nderuar gazetar, para me ndoni se çka do të ngjonte me pikat kufitare 1-31, sikur aty të mos ishte policia jonë special. Dy sulmet e sotme, njëri zjarrvënie qëllimshme, tjetri fatmirësisht papasoja, janë dëshmi se kjo në fakt është synuar me pikat kufitare 1-31. E mbani mend se si të nesërmën e shpallës së pavarësisë së Kosovës, në shkurt të vitit 2008, u patë ndjekur ndërtesat në Brnjak dhe Jarinje. Tash, kur vendosëm reciprocitetin me targat automjeteve, kanë bllokuar rrugën jo vetëm me kamionet. Pra, sot u vërtetua se ne kemi pika kufitare, sepse kemi njësite speciale të policisë në ato pika kufitare. Njësitë tona speciale, edhe po i mbrojmë pikat kufitare, This is a demonstration of Wirecast. Asnjë incident në asnjë pikë kufitare në ditën e 6 të zbatimit të vendimit të Qeverisë së Republikës së Kosovës. Pra aty ku ka polici të Kosovës, nuk ka incident. Aty ku nuk ka pas polici të Kosovës, ka rrezik për incidente, e njëjtim edhe ndodhi edhe më keq se incident, pra një akt kriminal me elemente terroriste në qendrën This is a demonstration of what Zubin Potok. 6 ditë zbatim të masës e të vendimit të qeverisë, asnjë incident në asnjë pikë kufitare. Pse? Sepse ka pasur policë të Kosovës. Ku ka policë të Kosovës, ka siguri dhe nuk ka incidente. Ku ka policë të Kosovës, ka leje qarkullimi dhe ka garancion të qarkullimit të lirë. Dhjetra mira qytetarë kanë ardhur nga territori i Serbisë në Republikën e Kosovës. Dhe mbi 9000 targa të përkohshme janë dhënë deri më tani. Duket që këtu e kanë hallin zjarrvënësit nga Beogradi. Ata që e dogjën qendrën e regjistrimit në Zubin Potok dhe deshën njësoj edhe në Zveçan, pikrisht donin që të mos kenë ku të pajisen qytetarët serb me targa të Kosovës. Të nderuar gazetar e dashur qytetar, kur s'ka qenë më i lartë morali i pjesëtarëve të policisë të Kosovës, e profesionalizmi i tyre është i shkëlqyer, korrektësia e tyre maksimale. Unë ju falenderohem të gjitha tyre dhe se cilit për tyre nga zemra për punën e angazhimin që përbëjnë. E gjithë Kosova dhe mbarë populli duhet të mbështesin policinë e Kosovës. Ne të gjithë jemi të Republikës e për shtetin tonë, por as kush sikur ata, e posaçërisht sikur ata policë që ndodhen në veri të Ibrit, deri tek pikat kufitare 1-31. Andaj, juftoj të gjithve, leti përkrahim e leti duam ata që kaq shumë po e duan Kosovën tonë të dashur. Leti falenderojmë bashk të gjithë e leti jemi mirë njohës bashk të gjithve. Tashpo ja kaloj fjallën ministrit tonë të brendshëm, zotëri Gjilaj Sfeqlës, para se përgjigjemi në pyetjet tuaja. Faleminderit, kryeministër. Të ndëruar gazetar, vendimi për të pajisur me targat përkohshme është duke u zbatuar në tërë territorin e Kosovës, ndërsa në përpikat e kalimit kufitar dhe qendrat e regjistrimit të automjeteve, ashtu siç edhe informoi kryeministri, deri më tani kemi mbi 9000 targat përkohshme të lëshuara. Përderisa në pikat kufitare, ky proces ndodh 7 ditë në javë nëpër qendrat e regjistrimit përgjatë vikendeve, asë njëra nga qendrat, asë kun nuk është e hapur. Në qendrat e regjistrimit në 4 komunat veriore, kemi mbi 250 targat përkohshme të emituara nga qendrat atje. Sot pas mesnatë, nga një akt kriminal me elemente terroriste, nga persona të dyshuar është djegur
qendra regjistrimit të automjeteve në Zubin Potok. A prafërsisht në të njëjtën kohë, edhe dy bombardore janë hudhur në qendrën e regjistrimit në Zveçan. Krimet e rënda nga Drejtoria Qendrore e Policisë Kosovës, asistuar nga gjitha njësitë e tjera të nevojshme, janë duke hetuar rastin dhe ne presim rezultate të shpejta nga këto hetime. Si që theksua më herët, dy rrugët që qojnë për në pikën Bërnjak dhe Jarinje janë të blokuara për vetura, e autobus, e makineri tjetër, dhe në to janë duke marë pjesë një numër i vogël i qytetarëve tanë të cilët banojnë në pjesën veriore të Kosovës. Ne kemi dëshmi të presioneve të ndryshme nga strukturat paralele ilegale dhe nga institucionit të ndryshme e instruksionin nga Serbia që të bëjnë presion qytetarëve tanë me nacionalitetin sërb që t'ju bashkohen këtyre protestave, por dëshmit janë se këto apele e këto iniciativa janë duke ju dështuar. Pas vendimit të legjitim të qeverisë e Kosovës për targat e regjistruar nga strukturat paralele e të mbështetur nga qeveria Serbisë, ata tashmë janë duke përhapur dezinformata dhe lajme të rrënjshme përsa i takon sigurisë së përgjithshme në komunat veriore të Republikës së Kosovës me qëllim të destabilizimit të situatës. Me këtë rast, Ministria Punëve të Brendshme ju bën me dije se është garant i veprimeve sovrane të qeverisë së Republikës së Kosovës dhe pavarësisht tendencave për qëllim të manipulimit të opinionit dhe shtrembrimit të vërtetës, madje duke influencuar në mënyrë negative edhe disa nga banorët lokal serb për përhapjen e dezinformatave, ato nuk do të ndikojnë në asnjë mënyrë në zbatimin e vendimeve që janë në dobi të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës pa dallim. Ministria Punëve të Brendshme me agjencitë e saj angazhohet për rend, siguri dhe sundim të ligjit, dhe, si që thashtë edhe më herët, është garant i vendimeve sovrane të qeverisë Republikës Kosovës. Dhe në këtë mënyrë do të vazhdojmë për kunder veprimeve destruktive me cilat balafaqohemi. Ftojmë të gjithë qytetarët, pa dallim, që të mos binë prej e provokimeve dhe dezinformatave të ndryshme, institucionet tona, policia Kosovës, dhe edhe unë shfrytëzoj rastin ti falenderoj ata për angazhimin profesional, do të vazhdojnë të kujdesen për ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike. Përkundër blokadave në këto dy rrugë, ne kemi qarkullim të shtetasve të Republikës së Kosovës edhe në këto dy pika, nga dje në ora 8 deri sot në ora 13, në Jarinje kemi mbi 200 persona të cilët në mënyrë legale kanë shfrytzuar pikat e kalimit kufitar dhe kemi 269 persona në Bërnjak të cilët janë hyrë apo kanë dalë nga Republika e Kosovës. Ne do të vazhdojmë të monitorojmë situatën dhe me gjitha kapacitetet tona do të garantojmë rend dhe ligj e siguri për të gjithë kudo në gjithë teritorin e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit shumë. Zoti Kryeministër e përmendet edhe vetë militarizimin, vetëm pak më parë, kemi parë që gjithë ditës kanë qarkulluar lajme në mediat serbe se garnizonet ushtarake në Rashkë dhe në Novi Pazar janë gati për të afruar në pikat kufitare të Kosovës. Nëse hipotetikisht do të ketë nevojë për një ndërhyrje të tillë dhe nga ana e Kosovës, a do të ketë ndërhyrje nga KFOR-i, apo do të kërkoni që KFOR-i të autorizoj FSK-n të ndërhyjë në veri?
nuk është gjithçka që e shihni në video e këtyre ditëve. Pra, ju të gjithën lajme të vërteta aq më pak të sakta. Prandaj nuk bën të bjejm prej e propagandës së Serbisë. Në anën tjetër, veprimet që ne ndërmarrim do të jenë gjithmonë në përputhje me vlerësimin e situatës së sigurisë që e bën para se gjithash policia jonë. Dhe vetëm kur ata e bëjnë vlerësimin e aspektit të sigurisë, ne do të mund të themi se çka do të bëjnë kur. Dhe së fundmi, mos harroni që në ditën e 6 të zbatimit të reciprocitetit me targa të përkohshme, e që unë do të dëshiroja që ky reciprocitet të vazhdohet duke i hequr komplet targa të përkohshme, deri më tani 9000 automjete i kanë marrë targat e përkohshme. 9000 automjete nuk kanë pasur probleme reciprociteti. E kanë respektuar edhe kanë zbatuar atë. Po presidenti i Serbisë nuk po e pëlqen këtë gjë. Pra nga koltuku i tij politik, nga jeta praktike e qytetarëve që dëshirojnë lirik lëvizjes e qarkullim të lirë të njerëzve, të mallrave, të kapitalit e të shërbimeve, katër lirite famshme, mbi 9000 automjete tashmë i kanë marrë targat e përkohshme. Asnjë prej tyre se pati asnjë problem dhe asnjë incident në asnjë pikë kufitare. Unë besoj që kjo është thelbi i këtyre mbi 5 ditëve deri më tani. Sigurisht që janë parë fluturakët e tyre, edhe helikopter, edhe avion të prodhimit rus, ne nuk kemi pritur nga Serbia sjellje korrekte, sepse i njohim se kush janë në pushtet atje, mirë po ne vendimet i marrim në bazë të vlerësimeve të gjendjes së sigurisë. Tash për tash jemi në këtë gjendje sepse të këtill e kemi vlerësuar dhe sjellja jonë është profesionale e korrekte drejt në fund. Kryetari i Ligës Demokratike të Kosovës, Sajid Shipur, sot tha që është i gatshëm të bashkëpunoj me ju në lidhje me situatën e krijuar në vend. Për këtë ai dëshiron një takim me ju, por edhe me partitë e tjera në vend. A do të ketë një takim me syrë dhe partive të tjera për biseduar për këtë çështje? Pa dyshim që mund të ketë takim të tillë. Ajo që është më e rëndësishme tash është që të gjithë ne, pavarësisht a jemi politikanë apo nuk jemi politikanë, a jemi në pushtet apo jemi në opozit, duhet të mbështesim policinë e Kosovës, e cila sot është emri kryesor i integritetit të kufive, i ligjshmërisë së Kosovës edhe i kushtetueshmërisë gjithandaj. Pra, është çështje politike, mirë po edhe më shumë se çështje politike, është çështje ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë. Andaj, unë u bëjthirje të gjithve, politikan ose jo, që të jenë falenderuës e mirë njohës për policinë e Kosovës edhe të mbështesin atë. Sepse shteti nuk ndërtohet thjesht vesh me politikan. Shteti ndërtohet me ligjshmëri, rend, siguri, stabilitet. Institucional e publik. Prandaj, duhet të kuptojmë njëherë mirë që e ardhmja jonë është e sigurt e qëndrushme në masën e të cilën shteti është më i rëndësishëm se sa partitë politike e politikanët partijak. Dorentina Faqi prej KTV-s, desha me pyqë, a keni ndonjë plan ose diçka të tillë se sa pritet të zgjas që njësitët e policisë të Kosovës të qëndrojnë në këto pika kufitare
edhe nëse Kfori do u kërkonte që të largoheshin këto njësitë të policisë, sa do i largonit. Po ashtu edhe një pyetje se a është në plan të mlidhet Shilli i Sigurisë për situatën e krijuar? Njësitë speciale të policisë së Kosovës e kanë arsyen pse janë aty. Është mbrojtja e pikave kufitare dhe gjithashtu mbrojtja e policëve kufitare. Gjithashtu është edhe rreziku evident si për policët kufitarë, ashtu për pikat kufitare. Jënë kamionët, buldozerët dhe ata protestues, një pjesë e të cilve detyrohen të largojnë me qenë se dehen në orët e mbrëmjes. Pra, duhet të pushoj rreziku, të pushoj arsyeja për të mbrojtur pikat kufitare dhe policët kufitarë në mënyrë që të mos ketë njësi speciale të policisë. Po e ritheksoj, ndërtesat në Brnjak dhe Jarinje në këto momente janë aty sepse njësia speciale e policisë është aty. Ndërkaq para disa orëve sot, unë kam ftuar për sonte një mbledhje të Këshillit të Sigurisë së Kosovës që sigurisht që do të mbahet në orët e mbrëmjes. Kosovë Gjosi, Euronews, zoti kryeministër, a keni pas ndë një ofertë nga bashkësia ndërkombëtare sa i përket te i kalimi kësaj situate, për të ulë dhe bisedurët kësaj, për thëmë gjithjes e një zgjidhje, qofë nga ana juaj, qofë nga ana e Beogradit, edhe cili ka qenë qëndrimi juaj për ato 4 pikat që i përmendi zoti Vučić ditëve të fundit si kusht për të rikthyer në dialog edhe për të folur edhe për çështjen që do të thonë situatën që është krijuar në veri. Së pari, ne kemi pasur ofertë nga faktorët ndërkombëtar që të shkojmë në Bruksel edhe të ulemi në tryezën e diskutimit edhe për këtë çështje. Me njëherë kemi qenë të gatshëm, Beogradi ka refuzuar këtë gjë dhe ka filluar duke vënë kushtet e cilët nuk ka se si tjenë të pranushme për neve. Pra, bëhet fjallë për skadimin e marveshjes me 15 shtator 2021 dhe që të gjithë e kanë ditur se çka do të ndodhë. Ndërka që ju e dini shumë mirë edhe qëndrimin tim si kryeministër mbi asesion e komunave me shumicë serbe, që nuk ka vend brenda kushtetutës së Kosovës, pra është në shkelje flagrante me kushtetutën e Republikës së Kosovës, dhe gjithashtu e keni edhe akt gjykimin e gjykatës kushtetuese nga 23 dhjetori i vitit 2015, kur u bë publik, e që pa të treguar qartë që se cili për 7 kapitujve të ati dokumentit të nënshkruar, fatkeqësisht edhe nga pushteti i atëhershëm në Kosovë, se cili për 7 kapitujve, në gjithse 23 nenet kushtetuese nuk është bërkutje me ta. Andaj, kjo e bënd të pamundur në rendin ton republikan e demokratik. Veprimet tona kanë qenë krejtësisht transparente nga aspekti qeverisë dhe profesionale nga aspekti i policisë. Policia është mekanizëm i shtetit që zbaton ligjin e që ndodhet nën kontroll demokratik. E njëjta nuk mund të thuhet për Serbinë. Atje po shteti nuk është demokratik. Atje është një regjim hibrid, edhe sipas organizatave ndërkombëtare, po gjithnjë më e qartë po bëhet se bëhet fjalë për një regjim autokratik. Dhe ne natyrisht që duke pas përball një kundërshtall të tillë, ne nuk kemi iluzione. Nuk befasohemi kollaj, por megjithatë besoj që faktorët ndërkombëtar do duhej ta kuptojnë qartë atë që kemi thënë ne nga hera, se nuk është e interesuar Serbia për fëqinësi të mirë, nuk është e interesuar për dialog të hapur, nuk është e interesuar për marrëdhënie normale demokratike.
Unë besoj që ajo që ka pëndohë këto dit, po aheq iluzionet të gjitha tyre të cilët nuk në kanë dëgjuar neve se çfarë kemi thënë në gjithë këto vite, jo vetëm si qeveri, po edhe më herët si subjekt politik. Një pyetje për ministrin special në fakt, të vendi sekretari i shtetit Escobar sot në mëngjes ka thënë për zërin e Amerikës se s'ka shka të kërkoj policia Kosovës aty ku mund të ndërhyj këporin, ndërkoj që në një deklarim tuaj në fillim të javës kemi pa që ju e keni marrë, siç keni thënë vendime në bashkëpunim me të gjithë partnerët ndërkombëtar. Nëse mund të marrim një përgjigje për këtë çështje. Si dhe një deklarim politik, zoti kryeministër, ministri serbi mbrojtjes Vulin Slobjaditës ka thënë se vetëm një budalla mund të nisë luftën, duke aluduar në juve si kryeministër i Kosovës, mbase mund të keni një kundërpërgjigje ose diçka e tillë për këtë çështje. Faleminderit shumë. Gjitha vendimet qeverisë Kosovës janë vendimet të një qeverie sovrane. Të gjitha janë të bazuara në profesionalizmin e organeve tona. Pa dyshim se ne kemi njoftuar partnerët të ndërkombëtar, siç edhe theksoi kryeministri, kjo ka qenë botërisht e ditur, duke qenë se me 15 shtator edhe ka skadu afati i marrëveshjes për Targat. Përsa i takon deklarimeve tjera, unë mund të rritheksoj se aktet e sotme në Zubin Potok dhe Zveçan kanë treguar arsyeshmërinë e planeve të duhura operacionale të policisë Kosovës që në mbështetje të personelit të policisë kufitare dhe në mbrojtje të pikave kufitare atje të vihen në dispozicion edhe njësit specialit policisë Kosovës. Nuk ka asnjë arsye, qoftë ligjore, qoftë praktike, që ndal apo do duhet të parandalonte njësitë e policisë Kosovës që lirshëm të kryenin të gjitha obligimet e tyre ligjore, e një ndër to është edhe mbrojtja e institucioneve të Kosovës dhe padyshim mbrojtja e ligjshmërisë në Kosovë. Së pari, fluturaket serbe, helikopterët dhe avionet e prodhimit rus, duke që janë përgjigje edhe ndaj deklaratës zyrtarit të lartë Amerikan Escobar, i cili tha që nuk bënd të militarizohet situata. Dhe ata filluan që të përdorin avion ushtarak. Pra, këtu thua se nuk e kanë veshmeneve. Ndërka që së dyti, ministri që ju e parafrazuat në Serbi, një afton të thuet për te që ka qenë zëdhënës i partisë gruas Miloševićit Mira Marković, që aso kohë është quajtur Jull. Pra në vitet e 90-ta, a i ka qenë zëdhënës i partisë së gruas Miloševićit, dhe i përkiste atyre zyrtarëve sërbë që konsideronin që Miloševiqi nuk është mjaftueshëm radikal. Pra besoj që kjo e shpjegon plotësisht se për kë bëhet fjalë edhe çka thot kur thot ai që ju e parafrazuar. Re, faleminderit shumë e miru pofshim në konferencën e tjera. E thatë që realisht me veprimin që është i bosë Serbia tash, ata që deri dje nuk e kanë pa, se që farës duke ndodhë, kanë fillu me pa, po në basë deklarimeve që i kemë pas, ose thirë, po dhe me dhe zotit Escobar, edhe zotit Borrell, edhe gjithë, dhe nuk po duke që ata po e shojnë, ose një farforme ata po e shojnë të dy paltë, fajtore, në një farforme për këtë situatë. Dhe me dhenë, apo e me ndoni që është bom jaftë, ose kanë fillu këtë rasë ndërmjetë si ndërkomtarë, me pa me vërtet që është Serbia ajo që i ka fojet marë parasysh edhe faktin që nga 2011 Kosovarë balafaqohen me një masë të tilë, ndërsa sërbët kanë fillu që nga e hana, po thëmë, balafaqohen me diçka të tilë. Edhe një pyetje rreth
ministri tuaj, që është edhe në krye të listës serbe, e keni mbrojt paka shumë, po thamë, në konferencën e fundit, megjithatë nuk mendoj që deklaratat e tij kanë qenë shumë qetësuese. Edhe që ditën e parë ai në farforme e ka pasur si sulm ndaj serbëve lokal, i ka bërë thirrje Vučićit, të cilët ju po i referoni si njëri fajtori kryesor për këtë çështje, që të reagoj, nuk po më duket shumë që është tu i kontribu qëtësis ministri qeverisë Kosovës, kështu që a kene mendu që të ndërmirë mas, ose paktin të tërhiqet një vrejtje? Se pari, ata që kanë dashur të shohin, e kanë parë. A vendosin të flasin, nuk është qështjenja. Ndërka që se dyti, ne jemi në një betej të sigurisë dhe politike. Dhe duhet të kemi kujdes për hapat që ndërmarrin. Besoj që thirrjet për ta shkarkuar në këtë moment ministrin Rakić nuk janë thirrje që i kontribuojnë strategjisë sonë. Dhe më shumë kanë për synim që të na e krijojnë një farë konflikte të ri brenda qeveritarë. Në kushtet kur policia e Kosovës me ligjshmërin dhe kushtetueshmërin që po e zbaton, është kryefjala e situatës së sigurisë dhe politike. Pra, mua më duket që më shumë është kërkesë për të ndërhyrë në strategjinë tonë, që është e suksesshme, sesa që bëhet nga ndonjë motiv i lartë për të mirën e Kosovës. Faleminderit.